Përshëndetje, mbarova me vlog, kështu që mirë se vini në një vlog thjesht tjetër. Unë zjova sot, më zjovën sot, se jam me shoqerin. Këtu kemi Kristan, këtu kemi Nadien. Më zjovën sot se unë lashnam, e se dje shikoja një serial deri nga ora 5 mëngjesit. Qyhet Maestro, që ta dini, më më pëlqevi shumë. Kështu që mirë bërën edhe erdhën edhe më zjovën. Tani do vishëm pak se do shkojmë nga shtëpia e Nadies, si kemi cooking sot. Do bëjmë një pizza me Nadien sot, se atë e keni për gatimin, mua nuk më keni për asgjë. Që thoni, ai seriali që pash dje, është një serial grek, edhe ka hyrë në Netflix. Është seriali par grek që ka hyrë në Netflix. E pash sepse kisha dëgjuar që thoni që është shumë e mirë si serial, edhe është super, nuk është thjesht e mirë, është super, edhe kalon shumë mesazhe si serial. Ta shikoni, është vërtet shumë i mirë, ta shikoni të gjithë. Unë tani ju thash që do shkojmë në Nadia, por një herë duhet shkojmë të pimë një kafe, sepse duhet të zjohemi pak, edhe pastaj do jemi gati për gatim. Shlokët e mia sot nuk duan të rinë fare, nuk janë gjendje shumë të mirë. U bërëm gati, edhe ikëm me vrap. Unë nuk kam tripodin, që mbaja kamerën, se u thye. Ajo që më kishte dhënë mote, ishte plastike dhe thjesht më ngeli në dorë. Mirë që nuk më ra edhe kamera poshtë kur më thye tripodi. Kështu që tani po janë pak planet kështu, të tundura. Më falni, e kam porositur tripodin tjetër edhe po presë të më vi. Deri atëre do bëjmë durim. Gati? Gati. Pse po tallesh me mua? Jo. Ku erdhëm për kafe, Krista? Erdhëm te puna ku punonim unë dhe Lano. Dikur neve këtu ishim kamariere. U kthem në shtëpi, te shtëpia e Nadias, edhe do gatojmë. Po Nadia një herë duhet i laj enët se është edhe nikoqire. Irini erdhi për shoqëri. Po. Do ndihmosh edhe ti? Do shikoj. Nëzorëm tani ingredientet që të bëjmë brumin. Kemi vivaj, kemi krip, kemi mjell, kemi dhe maja. Që që e kemi gati, po presë Nadia të mbaroj që unë vetë nuk e bëj këtë. Ohtot. Filovëm me mjellin, e hodi brenda të legjeni. Po e ngrojmë pak ujin, se duhet të jetë e vakur. Maja... Magic. Unë, si që shikoni, e ndimoj shumë të kjo procedurë. Unë nuk e di që duhet të jetë anifisht. Po losë këtu me mjellin. Të fryt maja, ja. Ja? Dhe ta se që do bëjmë, do të hedhëm këtu. A, nga përzim. Do të në katëpsë. Do të përzim. A, ne, pasaj do të përzim. Mami, shiko që arbej. Po në hap brumin. Unë i thash Nadjes të hap una, po më tha që nuk bej. Që të hap brumin, kështë që e hap bej tani. Nuk ka besim të mua fare. Që të bej tani? Pa. Shtu. Ma, nuk di të hapë, nuk do të mësoj kur. Dhe të bëj rëmbullakë në bërë këta. Si për të bëj? Nuk të duhet. Si duhet, e mirë hape të lasharash. Dhe vem tani në tepsi. Mmm, yll fare. Këta anën mos e shikoni shumë. DIY. Si të bëni brum. E në qitëm kështu me dorë. Ti qa për bëna tje për ndimon shumë, a? Po, për shikoj të vizionë. Se nëzorëm. I burëm edhe mozzarella nga lartë edhe pak djath. Por tani Nadia nëziton, sepse tani duhet të ishte në rrugë për punën. Edhe është këtu, edhe po pret pizën. I morë me vete edhe po ikim. Unë kam gran, edhe kanë kaluar edhe shumë morë që atere që hëngra. Sepse duheshe të mbaroja të serialin që e kisha filluar dje. E mbarova, normale. Ishte shumë e mirë, po pre season 2, që dhe dalë për një vit edhe unë nuk kam durim fare dhe duhet presani. Ka erdhur kjo shoqe ime. Përshëndetje. Më mori telefon Krista, kur ishte në shpinë e vetë, edhe më tha që po bon kje dalë. Jo, i thash jam në shpi, po shikoj serial. Tha që do bëj, më thot, do dalin. I them hajde këtu të shpje i më të rinë. Më tha që do bëjmë të shpje jote, azje i thash. E dhe erdhi, edhe nuk përbëjmë edhe që. Thish përim, thish kemi dhe pak shëqeri. U vesha një bluzë të zezë dhe streqe, se do shkojmë deri te puna e Nadjes, se në tha që do në qeras, diçka të hajnë. Sepse, kër është falas, të shionë më shumë ushimi.
Business woman. Edhe këtu kemi Kristen që po han thjesht edhe po rin. Edhe nuk bën asgjë. Si ndjesh që nuk punon fare ti? Bose. Bose. Krista mori një hot dog të haj, edhe unë mora një burger, një burger. E mbyllëm dyqanin, bravo Nadia. Je shumë punëtore që e mbyllët e dyqanin vet. Ban një super ftohtë, edhe tani të shkojmë te shtëpia e Nadias, që është akoma më ftohtë. Edhe Nadia më tha që nuk do hapa sobë për ne. Nuk e di çfarë do bëjmë. U mblodhëm në shtëpinë e Nadias, edhe vurëm të shikojmë motrën time, që po bën Holy Jolly Week, si bose që është. Holy Jolly Week. Shumë bukur, shumë bukur. Erdhi ora të heq make-upin. Nuk e duroj më në fytyrën time. Do përdorëm të gjithë produktet që ka Nadi në shtëpi tani. Ajo na ftovi duhet ta dinte që do ndodhë në këtë shtëpi. Make-up remover njerë dhe pasaj do ta laj fytyrën. Dhe mirë që kemi të njëjtën sapun La Roche-Posay. Kështu që nuk duhet edhe ta ndroj fare rutinën time. Do jetë e njëjta. Nuk ka kremra, po s'ka problem. Do përdor ato që ka brenda, do shkoj tani t'i gjej unë. Jam mbushur me puçra në çdo vend, nuk i shikon mirë tani se nuk ka edhe dritë mirë, por jam bërë keq fare, sepse gjithmonë kur e pres edhe e di që do më vi cikli, bëjmë disi kështu, mbushem me puçra, me akne, me gjëra. Kaloj bukur në jetën time, kaloj bukur. Edhe nuk ikën me asgjë, dhe me thënë provoj të bëj maska, peeling, exfoliate. Nuk funksionon shumë. Se thjesht janë nga hormonet, nuk e di nga qa janë. Po kini të më thoni diçka që mund të punoj në këtë fytyrë, në këtë puçrat. Më thoni poshtë komente. I thash Kristes para se të ikë të mos shtrijete të vendim atje. Edhe nuk u shtri, se është shumë... Dhe qaje. Se je shumë vajze mirë, thuaj. Dhe qaje. Dhe qaja. Thjesht nuk do të flisja ma. Nga ne të treja, natën e mirë, ju pofte. Mirë mëngjes nga dita tjetër. Gocat Nadia dhe Krista ishin akoma në gjumë, kështu që i lash andej. Edhe unë herda këtej të shtëpia ime, sepse më mori mami telefon. Më tha ti do zgjuhesh shpejt sot. Thash po ke të drejtë, po prapë më mori gjumi. Edhe më tha shko shpejt në shtëpi, kam vënë ravatriçe, shko ndeje. Kështu që erdha të shkoj të ndej rrobat, sepse mami do më vras, po nuk e bëra. Edhe u bëra unë tani gati sepse do shkojmë për një kafe me gocat që ishim në shtëpi. Kriste, Nadin, do vi edhe Anastasia, do vi edhe Katerina. Edhe do shkojmë për një kafe, për një brunch, për një chatjet. Outfit of the day, bluzë të bardhë që ka këtë vend këtu. Jeansë që janë të grisura pa këtu, këtu pak të ngushta poshtë hapen. Këtu kemi Jordan, edhe nga lartë paltoja vintage, çantën. Suzet, Ika. Arritëm këtu Nadia, këtu Katerina, edhe po presim Anastasien këtu, edhe këtë tjetër presim? Pari. Gocët këtu erdhën për brunch. Arritën në shtëpi, edhe shikni që më erdhi mua. Tre podi që kisha porositur, erdhi shumë shpejt. Do me thënë e porosita para dy ditve, edhe sot erdhi. Do të hapim tani këtu bashk. Mariti trajpodi, mora të njëjtën me motrën sepse jam kopjaca. Mora të njëjtën me motrën. Të njëjtën. Është pak shumë e njëjta, nuk është ajo. Nuk e di. Thjesht ngjante me atë që kishte motra dhe thashë okay, do ta marr. E mora 17 euro. Që ti dini edhe çmimet. Më duket që nuk hapet kështu, po nuk më intereson edhe shumë. Unë thjesht ta pres. E hapa, ja dolla, trajpodi, këtë këtë që nuk e di që është, nuk e di. Nuk më intereson se nuk më unë edhe shumë në pun do të mbaj, sepse mund të më duhet për diçka që nuk e di, mund të mësoj një ditë që është kjo, edhe do të mbaj në anë. Po thjesht unë jam e lumtur që mora trajpodin tim të re, edhe e shtyp këta, edhe lëvizet kjo lartë, ja kështu. Kjo është e vështirë. Do pak
ta shtysh që të lëvizet kjo. Ta provoj tani, dhe ta provoj tani. Tani po, tani me tripodin të re që e mbaj kamerën, po. Tani që kam edhe tripod të re dhe gjera të reja, kush më kap mua? Më ka arritur edhe ki paketi tjetër. Që dua një her të hap në Instagram, të bëj disa story t'ju të regoj atje. Por, shkoni më ndiq në Instagram, po doni t'i dini më para se këtu në YouTube. Shameless promo. Por i këtu, gushi gushi me sobën time se kam ftohtë. Edhe porosita përsëri të haj një suvlaki. Edhe doshë ndoshem, sepse haj vetëm budallalliqe. Po s'ka problem, një jetë e kemi. U bë puna, u bë puna. Jam ullur që qepar, pash videon e motrës Holy Jolly 4. Tani po shikoj Rean, që po han edhe ajo bashk me mua. Edhe do haj, se po vdes, jam pa buk, si gjithmon. Un haj një vakt në dit, edhe kur haj një, i haj të gjitha. Jan kthyer prindrit. Tani, rrim në salon të gjithë. Edhe shikojmë qa do mbajmë tani nga kjo shpia, qa do hedhim. Sepse me që do shkojmë të shpjere, mos i treqim të rakto me vetet. Se mami mba në shpi gjera si kjo. Do me thënë, i them unë mamit e diti qa i ke brandat e sirtaret. Më tha mami po, unë i ditë tëre dhe i duat të gjithë ato. Edhe pas ta i hapë unë sirtaret edhe gjithë gjera si këto. Qeri, qa nuk kam gjithër unë në këto sirtaret edhe mami do të gjithë, do me thënë, nuk do t'i hedhë. Qerin të duen, pse? Qerin të duen, kjo... Kur mas kemi ditë... Kur e kishe marrë këta? Qërën si ka? Kur e kishe marrë, më thuj? Po e mbajma, s'kem shnuar da. Para 10 vjetëve. Para 10 vjetëve. Edhe mami më bërë në sirtar, nuk e ndez, do me thënë, qërin, nuk i mere dhe i ndez. I mbërë thjesht në sirtar, se... A, bërë, na, nuk mund të bëjnë atmosferë tu, se s'më përqe dhe shpia, në ere do t'i ndez. Në ere do t'i ndez sara, do me thënë, mirë. Këto, unë do t'i hedhë. Jo, nuk do t'i hedhë. I përdorë do njëherë? Jo. E të mbledit atë. Të gjitha duen. Të gjitha duen. Në të petakshë. Duen e pa të them. Që janë? Lerë i brandat. Me një do të lidhë ty, me një do më lidhë mu. Jo. Gjime teli. Që teli, are baba? Po nuk i përdorë këto. I përdorë në papë kërën prishë, ta jo përdorë këto. I pa më të hedhësh, po jo të hedhësh të mija, të mamit. Jo, të babit ti, të babit, të kalodhe, po të mamit... Unë ty kalodhe e kam edhe ato do të hedhësh. Qiko që ka jo tam, ploti ka. Të mija qiko të hedhësh. Mi, mbajti. I do të tëra. Lëllë me kalodhe, lëllë me kalodhe. Lëllë me kalodhe, lëllë me kalodhe, lëllë me kalodhe, lëllë me kalodhe. Pra për një fjalla për atë Angelin. Mami është të shurua. Babi tani po talet me mami, thët, ua, ku është e Angeli? Më si e lë fatë, se ere qikojë. Ku është Angeli? Ma tjene, këllon të. Më kam shërë mrapa që përse që të përse që të përse që të përse. E kam shërë që... E mbajnja këtu për para dhe ne e kam putur një kalorifere gjithë. Unë po e kisha parë gjithë këtë kohën dhe kisha hedhe. Ma baje kam shërë. Për qa është kjo? E do të me thënë? Si se do të këta. Në e ka bërti rullu e da bërtëre. Babi kur prishën kablat i bërë në perim, si thot edhe mami. Ja, këta nuk ta hedh. Kjo është e lezeqme. Elena, dojë kurabit që janë shumë mire? Lio, nuk duha kurabit. Jam të tare? Hajnë. Dojë mire makara? Kjo që është? Gua, që kin këtu që është e rëndë? Duge piron. Janë argent. Si më bënë këtu? Janë argent. Ska më bënë? Argent. Këtu janë si brishura. E, po lanë. A shumë bëtë argent, i pa duhet të pëshirë me atë që është i dhikë për argent. Kjo njërës është argent apo talët mami me mua? Kama janë, kjo rëndë. Janë të rëndë. Janë të rëndë. E ka të rëndë. Êshtë argent për të. Janë bërë keq fare, duhet. E, a shumë bëtë argent, i pastrojt, kam një bukaleki në dollap në banjë. Duhet të rishë qishë duherë që i përdorë t'i këta. Koti bajmë. Unë mundova shumë, unë mundova. Por sigurt nuk ja dola, sepse mami më thotë, ha, shko pastroj, po deshe, nuk ka problem, shko zhjith, qa të duash ti, qa nuk duash hidhi. Edhe pastaj, vjen edhe më thotë, jo nuk do hedhe shazjet, do t'im bajtara për vete, sepse mami më banë këto. Unë ju kam thëmë, po ka mami, Angel. Nuk e di asë unë që janë. Lule këtej, qdo gjë, qdo loj gjë e ka mami këtu. Këtu ka mace, këtu ka qenë. Edhe mami gëzohet me këto gjëra, i them ti hedh, jo, më thot i kisha bler me qef atere kur i bleva. Kështu që nuk mund është të hedhesh edhe asgjë, nuk do bëj asgjë. Do ta lej ta bëj si të doj shpinë e vetë, se shpia e vetë, le ta bëj si të doj me kokën asaj, edhe mua nuk më intereson. Unë do ta bëj dhe unë ti me si të dua unë edhe mbarov filmin.
Kam këtu edhe një orë që pori në telefon edhe po shikoj TikTok. Edhe ora ka vajtur 12:20. Nuk ndjeni dhe juve shumë keq kur jeni shumë orë në telefon, sikur nuk bani asgjë me jetën tuaj. Depression hits hard in my life. Duhet fle. Tani erdhi ora. Erdhi kjo orë që duhet fle. Njëherë po shkojmë të lajmi. U lava edhe tani duhet të ver pak kremrat e mia sepse fytyra ime e ka nevojë në këtë moment. Unë që nuk jam edhe shumë e rregullt, nuk e bëj rutinën time çdo natë, që do duheshe ta bëj çdo natë, që të mësohet edhe lëkura ime. Por ç'të bëjmë tani? Kjo jam si njeri. Po i mbledh edhe pak rrobat se kam lënë të gjitha rrymuj atje. Thjesht kur arri një ditë edhe nuk bëj asgjë. Domethënë nuk bëj edhe shumë gjëra brenda ditës, ose do rri pak më shumë me telefonin. Ndihem sikur pse ekziston. Domethënë me çfarë syë u zgjove sot në mëngjes, me që nuk bëra asgjë sot. Iku edhe një ditë e humbur, kuptoni, kështu ndihem. Më kam bërë të ndihem kështu sepse ne njerëzit i kemi nevojë edhe ato ditët që thjesht rrin edhe nuk bën asgjë. Se unë kaq ditë, domethënë edhe kur mbarova me vlogmasin, isha deri këtu. Edhe pastaj vazhdova edhe rendja, këtë janë dej. Kishim krishtlindje, dolëm, ditët e tjera, dolëm me gocët, kisha punë, këtë janë dej. Kështu që nuk është që kam dej në tur do një ditë dhe të mos bëj asgjë. Edhe kur ke shumë ditë që ditët i ke plotë dhe bën shumë gjëra, pastaj po një ditë nuk bën asgjë, ndihesh sikur je pler. Domethënë nuk e di pse e ndjej këtë, nuk e di pse ndjeni dhe juve. Po thjesht mendja. Mendja gjë e madhe e njeriu. I dini i keni mësuar përmendesh, thjesht ve pak retinol poshtë syve. Edhe pastaj thjesht krem hidratues. Kam këtë nga CeraVe. Mera su. Questo. Mirë mëngjes nga dita tjetër. Sot të zgjova me një mood festive, se është mbushur lagja me fëmijë që këndojnë. Në Shqipëri nuk ekziston kjo tradita, po këtu vinë fëmijë edhe këndojnë këngë tradicionale nga krishtlindje. Kështu që në mëngjes unë hap derën, dëgjoj këngë, e erdhi tani në fund edhe një gocë, ajo vajza që ju tregova. Është një vajzë që unë e mbaja kur ishte ajo e vogël, domethënë ajo ishte 4 vjeç, edhe unë shkoj edhe mbaja te shtëpia e saj, isha babysitter, edhe pash prap, them, wow, se madhe është bërë, sa është rritur kjo fëmija, edhe tani ndihem pak si plak. Sot është nata e vitit të ri, kështu që kemi përgatitje, kemi do mblidhemi te shtëpia tër bashk, të hajmë, pastaj do mblidhemi te shtëpia Anastasias, kështu që fillon dita bukur. Po luem të bëjmë pak njëri, sepse duhet të vej një dy story. Me Karl Lagerfeld që më dërgovi privilegj, se disa nga ju nuk më ndiqni në YouTube, disa nuk më ndiqni në Instagram, kështu që desha të gjithë të shikojnë këto dhuratat edhe në YouTube, edhe në Instagram, edhe kudo. Se i kam në zemër, i kam ato Karl Lagerfeld, që janë dhurata më e bukur që kam marrë për krishtlindje. Kështu që duhet të bëjmë diçka me këtë gjë, me këtë fytyrën tani që është nga gjumi, është e fryrë, keq fare. Sa mbarova me storit, nuk e kam parë akoma, nuk kam parë si kanë dalë, sepse dua njëherë të merrem pak me shtëpinë, ta mbledh pak, se do kemi njerëz natën, kështu që duhet të mblidhet pak shtëpia, mami është në punë, kështu që normale, edhe pastaj do rikthehem. Tani që
këto mblidhje, mami më kishte thënë që njëra nga ato që punon mami i kishte dhënë këtë dhuratë. Dua ta hap se nuk kam parë çka ka brenda. Ai ka vënë një çokoladë me babagjyshin. Ka vënë këto Raffaello. Okej, normale për Krishtlindje. Këto nuk më pëlqejnë fare mua. Nuk e di po i keni provuar juve. Çka kanë brenda? White almond from California. Ah, kanë coconut, si quhet coconut tani? Kanë coconut, që unë nuk e haj atë. Ai ka vënë edhe një verë. I ka vënë mos ha të dasti. Sikur e dinin. Sikur thanë ha, do t'avem për Eleanën këtë. Se nuk ishëm në shtëpi. Sot tërë njerëzit do pinin verë. Edhe unë do pija Coca-Cola. Por tani do pi mos ha të dasti. Bravo, nice, më pëlqevi kjo. Oh, më zuri mesja. Oh. Po bëjmë gati dhe ushqimet për natën. E mishin, qa mish është kjo ba? Sheve. Bukur. Unë nuk e haj këtë. Për mua që do bësh? Vizdari, ose pulë. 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 Okay. Po vishem, do dal. Do shkoj në supermarket, sepse do mblidhemi si ju thash mbas orën 12 nga shtëpia Anastasias. Kështu që nuk duam të shkojmë me duar bosh, do shkojmë të marrim një shishe verë, një diçka ta çojmë te Anastasia, edhe po shkoj të takoj me Nadien, se do shkojmë bashkë. Unë në këtë moment po vrapoj sepse Nadia ka arritur te vendi që do takoheshim, edhe unë jam 10 minuta larg. U takovëm edhe me kushurirën. Hello! Më prite shumë, Vonova? Jo. Okej. Morëm patatina, morëm një moskata të pim. Morëm edhe një strawberry daiquiri. Kjo është koktejl. E kisha pirë njerë, ishte me luleshtrydhe. Edhe deshe të provoj prapë, po nuk e gjeja në asë një vend. Edhe gjeta tani thash, erdi ora ta marrë. Po, shkoj prap në supermarket, sa arritam në shtëpi, edhe dola prap sepse babi mi thot një nga një ato gjërat që do. Era e dytë që po shkoj. U ktheva në shtëpi, po di që, supermarket hall me ato gjërat që morat. Qumësht, sepse babi pa qumësht nuk duron, as një ditë nuk bën pa qumësht. Kështu që vajta dhe i mora qumësht. Buk për tost. I dini këto, mami im nuk respekton asgjë. Thjesht flasin andaj. Buk për tost. I dini këto gjërat, i keni mësuar tani. Më mbarovja i tjetra mora këta. Kaq. Vajta mora edhe dy sheg, sepse neve kemi traditë në familje kur vjen viti i ri, marrim këto te shtëpia jon, i hedhim, i çajm që të kemi fat. Morëm edhe marule, të bëjmë një sallatë jeshile, sepse mami kishte në mendje që ajo kishte marule në shtëpi, nuk kishte problem. E hapi qesen e parë, e prishur. E hapi qesen e dytë, e prishur. Sepse jemi si familje shumë fitness life, edhe hajm shumë sallatë gjë. I përdorim do me thënë për dit, ishin të prishur. Të dyja. E, kash, nuk kam marrë që tjetër, a? Jo. Ja. Këtu prindrit po gatojnë gjërat mira, gjërat bukura. Gjërat të mira për ata, jo për mua. Se për mua ma shpiv, mishi. Në përgjithsi, kur e shikoj. Kështu që unë të haj patatkat. Ato që janë vërdal, atje patate, ato të haj unë. Bo, bo, shveshur tani mami me të kuqe. Sa festive. Shumë e bukur je, bravo. Po, shumë. Erdi ora ta, bëjmë gati tavolinën. Se po presim njerës. Tavolina është gati, tani unë do ju të bëj një banj sepse ka vajtur ora 9. Unë nuk kam bërë akoma banj, edhe duhet të bëj edhe flokët, mendoni juve tani. Mirëmbrëma, miqtë e parë, erdhën, arritën. Se erdi Luna, erdi te krevatim, e më nderovi, e bëri zararin e vetë, ma bëri pise dhe krevatin, mua po s'ka problem. S'ka qëtë, se nuk është e shpje vetë dhe nuk di tani ku të shkoj që atë bej. Po luem pak tani, se kemi edhe vitin e ri, si do në qejë kështu, duhet të bëjmë pak të bukurat, në qejtë bukurat pak të, vit i ri. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Po, po, sa të bukur jeni. Faleminderit. Qa na keni sjell? Qërat mira, qërat bukura. Tavolina ushtrua dhe Gjatiluani është ullur vete dhe pohon. Na erdi dhe Nadia. Umblodh familja këtu, tërë bashk. Të gjithë kushurir bashk. Luna! Kini dhe këta. Një nga, një nga, një nga. Një nga, një nga.
Kjo është sallata që na ka bërë Tezia. Çka ka brenda Tezia? Ka vezë, karrota, pancarkuq, qep, pudra, majonezë. Çka duash? Mua më duket si tart kjo, si ëmbëlsirë. E, ato i ne jena vetëm dhe marrë. Një vit mbar të kemi, shëndet, me shëndet dhe në gjithë të mirë. Opa, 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 Do! Ale pa data volina. Am venit. Hoi, Juan! Zile bucurs. E la mie, ce sunt spre să se vreau. Viu! Eta! Găzuar! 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 Para që na bëri bollariko për vitin e tij. Po ta Rajna të lutem, e kam telefonin në salon, do ma sjellësh pak? Mirë që e bëre. Unë e nxjerrë te video dhe Rajna më bën nderat që i kërkoj. Kështu që jemi okay. Merry Christmas. Happy Christmas. It's Christmas. Merry Christmas. It's Grizzly. It's Grizzly. Merry Christmas. Përshëndetje. Jemi këtu sërish te kanali Eleanës, drejt për së drejti nga nata e vitit të ri. Jemi tu festu. Në fakt Eleana është duke u bërë gati, se na thanë orën 12:30 jemi këtu. Ka vajtur ora 1 pacaj dhe Eleana akoma nuk është gati. Këtu jemi me Drama Queen. Me Nadien, Nadia e cila tani ishte duke qartë deri tani se Eleana nuk ishte gati dhe nuk e di ç'a duhet të bëj Eleana. Nuk do ik me Eleanën. Nadia tani sa na tha që nuk do ikim me Eleanën se shumë e acaruar dhe e mërzitur. Ela. Ja edhe motra ime Kejdi këtu. Kejdi është shumë e trishtuar, ja tani është duke qarë prap, sepse na ka thënë Eleana në orën 12:30 jemi këtu. Po edhe... nuk e kam fajnë shoferi, nuk e arri. A e besoni që është ora? Nuk ka arritur shoferi, unë jam gati. Re nuk të rëgon orën. Ora është 12:32. E besoni dot edhe Eleana nuk është akoma gati. Neve tani do shkojmë te një shoqja jonë. Do jetë një super, super vit i ri. Vajza me e bukur në botë. Janë gati gocët, po ikin gocët për party. Si po ja kaloni gocëa? Si po ja kaloni? Papa fare, papa fare. E thatë gëzuar vitin e ri? Gëzuar vitin e ri. Ora ka vajtur 6 e mëngjesit. Edhe ne jemi të para që po ikim. Dhe me thënë, nuk e di kur do mbaroj kjo parti. Po unë jam e vdekur edhe po më mbyllën sytë në këtë moment. Nuk duroj më. Nuk e di pa digjoni. Po digjet deri këtu muzika. Unë njerës bëja edit edhe kuptoj që këtë vide nuk e kam mbyllur kur. Se u këtheve në shpi, e isha out, e isha të flia thjesht edhe harova që nuk kam bërë bëllje. Kështu që dua t'i uroj një vit sa më të mbarë, t'jetë shumë më i mirë se i që kalovi. Juve prindrit që do një të thëmëni të... Gëzuar të gjithë njerëzve. Gëzuar gjithë një vit të mbarë. Gëzuar gjithë njerëzve në botë nga do që janë. Shëndet, lumturi, paqe. Okay. Mirësi e që do zemra të gjithëve, cilë kjo vit, edhe të gjithë vitet që vinë. Po, edhe ne do shikemi të video radhës.
Oh!